një sekund. Për bar restorantet. Ju lutem, ju lutem. Them që më e lexon, e lexon çfarë është kjo? E lexon çfarë është kjo? Jo, nuk ju shoh, nuk shoh. Po ju po ja transkriptoj unë çfarë po nxjerr në ekran zoti Cenko, është libri për menaxhim në hotelëri turizëm. Kam përshtypjen se dakord? E ke lexuar? Atëherë ne jemi në një sezon, jemi në një sezon. Një sekond, zoti Cenko, mos ta bëjmë, mos ta kthejmë në një bisedë personale këtë, ju lutem, le të qëndrojmë të argumentet. Zoti Geci, mbaroni qëndrimin tuaj dhe më pas fjala për zotin Cenko. Ju lutem. Unë do vazhdoj të them ato çka kam planifikuar për të thënë. Absolutisht jeni lirë ta bëni. Jeni këtë sezon, jam. Mfal, jeni lirë ta bëni. Kështu që unë dua të vendos pikat mbi i kur them që jemi në një sezon ku ne ofrojmë atë çka klientët shqiptar shkojnë dhe harxojnë nëpër vendet e tjera me një tarifë 3 apo 4 herë më shumë se sa këtu. Ofrojmë hotele luxury të standardeve me 5 yje dhe jashtëzakonisht shumë të kompletuar, ofrojmë resorte me një shërbim, me një arredim, me një komoditet të jashtëzakonshëm, që klientat në fund të pushimeve të tyre mund ta krahasojnë me kë hotel, të çfarë do të vendi perëndimor europian apo të ndryshëm, ama mund të themi që kemi edhe ato hotele beach bare që pabuzojnë, dhe këtu nuk ka pikën e podyshimit, sepse në çdo vend të botës ka pabuzime, ku më pak e ku më shumë. Por, them që jam tepër i bindur, ku ka tarifa të larta, ku ka çmime të larta, ndonjëherë dhe jashtë standardit, dhe jashtë mundësisë, por me që më kishe dëgjuar dhe zotria në intervistat e tjera, unë kam thënë këtë gjë, dhe unë vazhdoj ti moshoj shumë, që në Shqipëri nuk ka klient mesatar, ka klient ose jashtëzakonisht shumë të pasur, ose klient bashkë. S'është vërtet kjo, zotëri, tash, unë personalisht, po të përgjigjem unë në nivel personal, unë jam një klient mesatar dhe ashtu si unë një pjesë e madhe profesionistëve të rinj të këtij vendi që nuk e gjejnë veten në ofertën e turizmit shqiptar, ashtu si shumë familjar që kanë mundësitë, kanë një buxhet prej 1, 2, 2500 euro për një palë pushime. Po çfarë mund të bësh me këto lekë? Nëse ti thua që janë ofertat vetëm për 5 yje ose për bukë me domate me vete. Dëgjoj Marianin. Unë e them që nuk ka klient mesatar përsa i përket pa atyre për resorteve që jam me 5 yje. Dhe po të shosh, unë për momentalisht punoj një resort me 5 yje. Okay, dhe klienti i cili vjen në këtë resort është klient ose për migrant, ose është drejtori në administratë, ose është dikush... Drejtori administratës e ka rrogën më të vogël se unë, zotëri, kështu që po flet prapë për një gjë të jashtëligjshme dhe një korrupsion të dukshëm. Nëse do isha SPAK, nëse do drejtoja unë SPAK-un, do rria nëpër resorte, do i nxjerra për flokësh këta njerëz që janë kështu nga administrata. Megjithatë, jemi duke bërë gabim. Çfarë që jemi duke bërë gabim, zoti Geci. Ju lutem, besoj ju lam kohën e mjaftueshme, do ju japim sërish fjalën. Tani do doja me mirë kuptimin tuaj të japim fjalën profesor Cenkos. Për një ditë argument. Shumë e drejtë, domthonë për çka u diskutua në këtë çështje, pavarësisht nga këndvështrimi, secili ka mendimin e vet. Patjetër. Unë mendoj që në Shqipëri nuk është se ka shtres të mesme, por në Shqipëri ka një tendencë që si të varfërit, si ata që pak janë shtres të mesme, përpiqen që me kursimet e vitit të bëjnë pushime të mira. Dhe përderisa në Shqipëri nuk gjendet një ofertë e tillë në përgjithësi, unë nuk mendoj se gjithë shqiptarët do shkojnë nëpër resorte, sa resorte ka Shqipëria, 10-15 resorte që ka Shqipëria, që nuk përbëjnë trendin e hotelerit turizmit apo të bar restorante në Shqipëri. Kështu që të mos i ngatrojmë gjërat. Unë e di edhe për atë resortin për cilin foli zotëria, është diku aty ndajt apo jo zotëri? Nuk ka rëndësi fare. Që është një resort shumë i mirë, por ai resort është një resort që as edhe një punojnës e administratës publike nuk guxonte të merrte shezlongun apo të pinte kafen. Kështu që jam dakord me atë pjesën e korrupsionit. Shqipëria është një vend me një informalitet shumë të lartë, gati 40% e ekonomisë shqiptare sipas referencave të Bankës Botërore dhe Fondit Monetar është ekonomia zez, ku glon para japisët, dhe unë nuk mendoj që në Shqipëri është e kollajt që të ndërtosh në një resort me djersë,
edhe duen parë mirë edhe këto puna, su që tha dhe drejtuesi emisioni lidhe me spakun, por një gjë duhet kemi parasysh, që situata e momentit është kërkesë